Çfar do tensioni në Ballkan do t'i shkonte për shtat Rusis dhe Vladimir Putinit, për të hequr vëmendjen nga ajo që po ndodh në Ukrainë. Kështu ka thënë doktor Leon Hartwell, antar i lartë në qendrën për analizë politikash europiane me sedi në Washington. Hartwell është shfaqur mjaft kritik për politikën që SBA dhe BE kanë ndjekur vitet e fundit në raport me Kosovën dhe Serbinë, duke thënë se po favorizohet presidenti serb Vučić, pavarësisht kërcënimit që paraqet. Ai gjithashtu ka kritikuar NATO-n që sua ka vënë veshin para lajmërimeve për gatishmërinë e Vučićit për të përshkallëzuar konfliktet në rajon. Për sa i përket zhvillimeve të vitit kaluar, Hartwell ka thënë se ndërprerja e stërvitjes ushtarake me Kosovën dhe rezistenca për t'i vendosur sankcione Serbisë pas sulmit terrorist në Banjsk paraqet një shpërputhje të çuditshme për politikën e SBA-s dhe Bashkimit Evropian. Ai gjithashtu ka folur për procesin e negociatave mes Kosovës dhe Serbisë dhe për një zgjidhje të qëndrueshme dhe afatgjatë, duke dhënë 5 pikat e tij se si do të duhej të riformatojë përmbajtja dhe qasja në negociata nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Antar i lartë në qendrën për analizën e politikave europiane ka folur edhe për atë nëse ka rrezik për konflikt të ri mes Kosovës dhe Serbisë, për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe pozitën e vështirë sipas tij që gjendet Albin Kurti, si rezultat i asimetrisë së qasjes në negociata nga SBA dhe BE. Asociacioni i komunave me shumicë serbe paraqet një mori shqetësimesh, kryesisht për shkak të potencialit për të përkeqësuar jo stabilitetin Kosovë. E konceptuar fillimisht për të çmontuar struktura paralele të qeverisë serbe dhe për të forcuar shtetin e Kosovës, Serbia me mbështetjen e BE-s dhe SBA-s po promovon një asociacion që devijon nga qëllimi original. Avokimi i Serbisë për një asociacion të pajisur me kompetenca të forta ekzekutive përbën një kërcënim të madh për sovranitetin e Kosovës, duke ofruar mundësi për një shtet autoritar serb të mbështetur nga Kremlini për të nxitur destabilitet brenda Kosovës, deklaroi Hartwell, duke shtuar se asociacioni, si që është parashikuar aktualisht, ngre shqecime serioze për ndikimin në dinamikën rajonale dhe implikime më të gjëra për trajektoren geopolitiket Kosovës. Kur politikani opozitës serbe Nikola Sandulovic poston një video duke kërkuar falje për krimet e luftës së vendit të tij në Kosovë, policia sekrete arrestoi dhe e dhunoi. Sandulovic personalisht pretendon se më 3 janar njerëz me një fugon të zi e rëmbyen në shtëpinë e tij dhe e çuan në selin e Agjencisë së Inteligjencës së Sigurisë BIA, ku ai thot se u ra nga rreth 15 agjentë të qeverisë dhe në gjendje kritike për jetën ushtruan në spital për pak kohë përpara se të transferoi në një burg dhe të shkëputej nga bota e jashtme. Kështu shkruan në raportimin e saj Financial Times. Ekipi ligjor i Sandulovicit në Beograd dhe Londër paraqiti një ankesë në Komitetin kundër torturës në OKB në fillim të kësaj jave, duke pretenduar se klienti të tyre i është muhuar procesi i rregullt ligjor apo kujdesi dur mjekësor dhe se jeta e tij mund të jetë në rrezik. BIA nga anë e saj konfirmoi se Sandulovic është në paraburgim me akuzën e nxitjes së urrejtjes etnike, por mohoi se ishte ushtruar ndaj tij dhunë. Gjendja e tij ka hedhur hije mbi sundimin e presidentit nacionalist Aleksandar Vučić, rizgjedhja e fundit e të cilit ka nxitur protesta të gjëra kundër mbashtrimit të pretenduar zgjedhor dhe një rëshqitje drejt autokracisë. Brukseli dhe Londra i ka kërkuar qeverisë së tij më shumë informacion rreth incidentit, thuhet në raportin ku theksohet se Sandulovic, një ish agent i sigurisë, është figure vetmuar në Serbi në thirrjen që vendi i tij të njohë Kosovën si një komb sovran. Ish krajina serbe u shkëput pas një lufte në vitin 1999, por Beogradi nuk e ka njohur kur pavarësinë e saj. Në postimin e tij në rrjetet sociale, Sandulovic tha se ai ishte i vetmi politikan nga Serbia që erdhi për të nderuar viktimat e pafajshme shqiptare. Unë kërkoj falje dhe kërkova gjithashtu falje në emër të serbëve që nuk e bën këtë. Aleksandar Vulin, i cili kohët e fundit dha dorëheqjen si shef i BIA-s, pasi u sankcionua nga SBA-ja për lidhje me qeverinë ruse, si dhe kontraband armësh dhe droge, ka marrë përgjegjësinë për urdhërimin e arrestimit të politikanit. Në detyrë që nga viti 2017, Aleksandar Vučić është akuzuar se po bëhet më autoritar dhe se ka bërë pak për të shuar tensionet me Kosovën, të cilat u ndezën në 24 shtator në fshatin Banjsk të Zveçanit.
Lajmi se Shëbaja ka pranuar kërkesën e Kosovës për të blerë raketa Javelin me vlerë 75 milion dollar është duke u diskutuar gjerësisht në Kosovë. Në përgjigjen e Departamentit Amerikan të Shtetit, njoftoi se kërkesa është dërguar në Kongres për miratim, një akt që shënon fillimin e procesit zyrtar të pajisjes së Kosovës me këtë sistem të përparuar antitank. Në lidhje me këtë zhvillim ka shkruar dhe media amerikane, në shkrimin e tyre thuhet se Shëbaja ka pranuar kërkesën e Kosovës për të bler raketa antitank, duke theksuar se presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, ka shprehur zhgënjim të thellë. Shitja e propozuar e sistemit raketor në Kosovë vjen në një kohë tensionesh në rajon. Disa herë në muajt e fundit, Serbia ka zhvendosur trupat e saj në kufirin që ruhet nga trupat paqëruese të udhëhequra nga NATO-ja dhe forcat e sigurisë Kosovës, akte që nga perëndimi u vlerësuan si veprime armiqësore. Vučić pohoi para disa ditësh se Serbia ka një nga ushtritë më të forta në Ballkan, duke vënë duke numrin e madh të tankeve që kishte marrë nga Rusia para pushtimit të Ukrainës. Ai gjithashtu tregoi se do të vazhdojë të blejë armë nga Kina dhe vende të tjera, duke përfshirë sisteme kundërajrore, avion luftarak dhe dronë.